Ka mbi një dekadë që Partia Progresive Serbe në krye me Aleksandar Vučić e ka dominuar skenën politike në Serbi. Pavarësisht qëndrimit të gjatë në pushtet, Aleksandar Vučić po shihet si favorit që ta krijojë sërish shumicën në parlamentin serb. Politikani social-demokrat Nenad Çanak për TV1 ka treguar arsyet se pse opozita e ka të vështirë të rrëzojë Vučićin në zgjedhjet që do të mbahen me 17 dhjetor. Gjasat për ndryshime janë të vogla, kjo për arsye se opozitës i mungojnë ide të qarta. Ata po kërkojnë vetëm pushtet. Në anën tjetër, Aleksandar Vučić po kërkon që ta fitoj shumicën edhe mundësisht të evitoj një koalicion me Ivicë Dačićin. Kurse në Beograd mendoj se ka gjasa për disa ndryshime krahasuar me nivelin qendror. Megjithatë, unë besoj se shumë gjëra në Serbi do të ndryshojnë në zgjedhjet e ardhshme të vitit 2027, ku Serbia do të duhet të përcaktohet se cilën rrugë do ta zgjedhë për të ardhmen. Tutje Çanak thot se Vučić do të vazhdoj të ketë marrëdhënie të mira me Moskën edhe për një periudhë dhe se Perëndimi e di që alternativat e tjera nuk dallojnë shumë nga ai. Perëndimi e di mirë se disa nga politikanët opozitarë serb nuk dallojnë shumë nga Aleksandar Vučići. Prandaj po e them se në këtë fazë në Serbi nuk ka shumë alternativa. Partit nuk përfasojnë kurfarë ideologjie dhe kështu nuk mund të presësh ndryshime. Aleksandar Vučić do të vazhdojë të mbajë marrëdhënie të dyshimta me Rusinë si dhe me Perëndimin, ashtu siç ka vepruar deri më tani. Çanak ka kritikuar opozitën edhe për çështje të tjera që lidhen me Kosovën. Askush nuk po e bën pyetjen se ku është Milan Radojčić, i cili është përgjegjësi kryesor për rebelimin armatosur muaj më parë në veriun e Kosovës. Askush nuk po e thot asnjë fjalë për të gjitha tragjedi që ndodhi në Banjsk. Pse po heshtin? Ajo ngjarje i ka sjell disa pasoja Serbisë dhe askush nuk po flet asgjë. Në fusha zgjedhore, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se ka frikë që viti 2024 do të karakterizohet me më shumë konflikte e trazira.